16 vite pas betejës, tre shushtarë të UÇK-s vendosën që t'i kthehen koshares për ta parë vendin që dikur luftuan. Në terrenin pranë kufirit Kosovë-Shqipëri, pjesët e të cilit rrallë janë shkelur pas lufte, sa kalojnë kilometrat e parë, këta burra ndeshën me kujtimet për kohën kur i kishin armët në duar. Feta Hasani, Avni Rustemi nga komuna Drenasit, si dhe Musa Smajli nga Klina, i mbajnë mend pozicionet e tyre gjatë luftimeve. Ndonë se bora ende nuk është shkrirë, ata hasin disa gjësende të luftës. To janë për punaj helmime. Këtu plumbave nuk ju ka shpëtuar gati asgjë, madje as kutitë vogla ushtarake. Për këta tre ish luftëtar, duket se në koshare koha ka ndaluar. Si për kujtim kanë mbetur qizmet bashkë me mbishkrimet që dikush i bëri për veten e tij dhe UÇK-n. Ka pas dronët, plagos të unë, të kena morë kena qu 2-3 dronë me zorë jashtë, me qashtu i kena për i këtu i të duftë dhe kena morë pozita këtu. Hasani që bashkë me dy shokët e tij e lan perëndimin për luftën e Kosovës, thotë se ishte e vështirë të ofrohej ndihma të plagosurve. Kjo për shkak që terreni është i vështirë e i minuar. Bile rreziku nga mjetet shpërthyese ekziston edhe tani. Përballe me vendin ku luftua, ngjallë emocione për të kaluarën, por edhe për të tashmen e këtyre ish ushtarakëve që thonë se nuk u doli siç e pritën. Morë ngjall edhe herë ajo dëshira jame për këtë vend, se ma knesi e kom për mu me dekë këtë vend, se me jetu sot liri, se edhe ashtu kjo liri nuk po më pëlqen bashkëfort. Në këto male ka dhe plaka përkujtumore, si kur kjo që u ngrit për të treguar rënjën e dëshmorit Safet Regjepit. Për më së shumti në këtë vend, ka bunker të ndërtuar nga dy ushtrit kundërshtare. Jemi këtu në malet e koshares, se pikrisht në vendin e quajtur Rasa e Zogut, ku pothuaj se në çdo 100 metra ndodhet nga një grop kështu, e cila i ka shërbyer si pozicion mbrojtës ushtarëve të ushtrisë shlirimtare të Kosovës, mirë po në pjesë tjera ka dhe bunker të cilit janë përdorur nga ushtarët e ushtrisë Jugoslave. Në fakt ka dyshime se disa pjesëtarëve serbu kanë mbetur reshtrat këtu në koshares të Gjakovës dhe se rishtazi familjarët e tyre kanë kërkuar që t'i marrin mbetjet. Se ushtarët e armikut mbetën këtu e thonë edhe shqiptarët. Këta nuk janë kundër që trupat e tyre të tërhiqen. Ne e ki shkit, vrom, që as minzer s'kan mujt. Po kem pas tonë, që s'ke mujt edhe na minzer. Derisa e shtrat të gjinden, këndej pari let hasën kapelet e gjesende tjera të serbëve që kishin në kohë kur po luftonin. E përballe me ushtrinë Jugoslave ishte vështirë, por që si pasi shushtarve që ishin në betej, UÇK-ja ishte gjithnjë në avantazh lufte. Fillim ishtë në kushën të përgaditur në ta për luft, për bindja, fuqia, vullneti, për me shiru, për mi dojtë zetë këti veni, gjithë djemëve tonë, ka qenë aqë i madhë, so ja kemi kalu edhe profesionalizmi tyne që e kanë posë luft. Kemi posë mesin tyne edhe ushtorë, profesionalist, oficer, cilët në kanë dihmu shumë. Në balafaqim, kontribuaj edhe NATO. Këtë dëshmon edhe bombardimi kazernës së ish armatës Jugoslave që gjendet thellë në këtë zonë malore. Lufta e koshares kulmoi me thyrjen e kufirit Kosovë-Shqipëri në prill të 1999-s, derisa luftimet për hapjen e korridoreve tjera në këtë zonë kanë zgjatur deri në ditët kur ushtria serbe lëshoi përfundimisht territorin e Kosovës.